Kreu i Partisë Demokratike Ilirzim Basha gjatë një dalje për media tha se kryeministi Rama është i vetmi person fajtor për dështimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Kreu i opozitës deklaroi se Rama dështoi me 2 mandate me integrimin dhe për këtë duhet të hap krahun që shqiptarët të mos paguajnë me faturën dështimit të tij. E vërteta është që përgjegjësinë për dështimin për herë të katërt për hapjen e negociatave e ka Edi Rama dhe askush tjetër. Është dështimi i tij personal, nuk është dështimi i Shqipërisë. Nuk është dështim i shqiptarëve, është dështim i Edi Ramës. Është ky njeri në pushtet prej 6 vitesh, vitin e fundit me dekret edhe ministër jashtëm, dhe ky dështim ka vetëm vulën e tij përsipër. Premtoi se do të hapte negociatat dhe siç duket qartë, dështoi siç ka dështuar në çdo premtim tjetër. Dhe këtë e them sepse shqiptarët e din fare mirë se ky nuk është dështimi parë, as i dytë, as i tretë, por është dështimi më i fundit, më i freskët, në kaosin dhe në krizën ku e ka futur vendin me qeverisin e tij të korruptuar dhe të lidhur me krimin. Për këtë arsye, Shqipëria është në krizë, shqiptarët po largohen masivisht nga vendi, ekonomia është në kolaps, ndërsa kushtet e Europës për Shqipërinë sa vinë në shtohen. Ishin 5, u bën 7, janë 9, ndërkohë që vendet e tjera të rajonit ecin për para. Basha ripërsëriti qëndrimin e tij se opozita nuk të rrit nga platforma me 5 pika për reformën zgjedhore. Si do ta bëjë ai reformën zgjedhore pa opozitën? E kanë kushtet e Bundestagut. Merreni dhe lexojeni. Keni edhe përkthimin zyrtar. Kortezi e autoriteteve dhe institucioneve gjermane, që e thot fare qartë. Në doni ju atë citoj dhe unë, ndonë se dokumentin e keni, sepse shpërndarë dhe është publik. Konferenca e pare antarësimit të zhvillohet kur qeveria federalet konstatoi plotësimin e kushteve të më poshtme nga Shqipëria, sigurimi vënjes në punë dhe funksionimit të gjykatës kushtetuse dhe gjykatës lartë, duke angazhuar një numër të arsyeshëm gjyqtarësh dhe prokurorësh të verifikuar, dhe dy, të merret vendim për reformën zgjedhore që të jetë në përputhje të plot me rekomandimet ose BEODIR-it dhe siguron një financim transparent partive dhe fushatave zgjedhore, siç e kemi kërkuar në planin tonë për 5 pikash. Të bazohet në rezultatet e komisionit ad hoc të reformës zgjedhore, rishikimi i draftit përgatitur duhet bën dialog të hapur dhe gjithë përfshirës të të gjitha forcave politike, siç rekomandohet edhe në raportin e ODIR-it të shtatorit, të 5 shtatorit 2019. E zes mbi të bardhë nga Bundestagu. Merrni lexoni dhe raportin e ODIR-it se çfarë thot. Vetëm në mendjen e një njeriu që nuk e do integrimin evropian, që do të fshihet prap për dështimin tjetër të radhës për hapjen e negociatave, mund thot e marr dhe e bëj unë. Kryetari i opozitës Lulzim Basha tha se nën kushtet e Bundestagu gjerman janë rruga lodhë refyese për dalje nga kriza politike e cila ka hyrë në muajin e 9.